Këtë të premte maturantët janë nënshtruar provimit të parë që është ajo e gjuhës së huaj. Provimi ka nisur në orën 10, i cili ishte parashikuar të zgjaste rreth 2 orë gjysmë. Në të gjitha shkollët e qytetit të Shkodrës janë zhvilluar procesi regjistrimit me mjetet e identifikimit. Ndërkohë, nga zyra e drejtorisë së arsimit rajonal në Shkodër bëjnë me dije se janë rreth 2200 nxënës që kanë zhvilluar këtë provim në 13 qendra të ndryshme në Shkodër. Si në gjithë Shqipërinë, edhe në zyrën vendore arsimore Shkodër, sot ka nisur procesi i maturës shtetërore me provimin e parë që është gjuha huaj 2-3 dhe në zyrën arsimore vendore përfshin tani tashmë edhe zyrën arsimore vendore të Vaudesit, sepse provimi për të dy zyrat është filluar tek qendrat e provimit të zyrës vendore arsimore Shkodër, përfshin rreth 2200 nxënës. Provimi është zhvilluar në 13 qendra provimi, të cilat në bazë të rregullores së maturës shtetërore janë pajisur me gjithë infrastrukturën e domosdoshme dhe kanë funksionuar normalisht dhe ka filluar me shumë normalitet procesi i këtij provimi që është një premise mirë pra edhe për vazhdimësinë e provimeve tjera. Ne kemi përshkrimit mira edhe për gjithë landet e tjera, si vjet dihet që në shumicën e shkollave, pra të gjimnazet po, pra kemi korrikulën e re tashmë të atashuar për të testuar për gjithë fëmijët e këtij viti. Pretendojmë që me gjithë atë këshillim karriere, me gjithë punën paraprake që është bërë në shkolla, të gjitha na japin indicie që do kemi rezultate më të mira dhe këtë e pretendojmë sesa edhe viti i kaluar. Më tej Ymeri tregon sa i përket ndryshimeve që janë bërë në fletët e provimeve të tjerë, duke treguar se në çdo pjesë nxënësit janë informuar siç duhet. Ne për gjithë këto ndryshime kemi komunikuar me gjithë shkollat dhe vetë shkollat kanë projektuar dhe modeluar teste provë në cilat janë parashikuar dhe këto ndryshime që po thoni ju, ndryshime të cilat në thelb nuk e vështirësojnë testimin, por një pjesë të pyetjeve me alternativa tashmë do kenë fatin e korrigjimit elektronik dhe tek testi që ka patur çdo fëmijë ka patur bashkëlidhur edhe një flet përgjigje e cila është pjesa ku do shënohen të gjithë pyetjet me alternativa dhe kjo do lexohet elektronikisht dhe do jetë vlerësimi për nxënësin për atë pjesë. Tashmë, 5 ditë më vonë, maturantët do të bëjnë testin e gjuhës shqipe e letërsisë dhe me 17 qershor do të jetë testi tjetër i rradhës. Me 24 qershor, provimet e maturës shtetërore përfundojnë me lëndën me zgjedhje që ndryshe nga maturat e shkuara këtë vit do të jenë vetëm një dhe jo dy.